Meritoni, pasi është përballur me fjalë të ashpra dhe kritika pa mëshirë, vazhdon të përjetojë një moment emocionalisht të vështirë. Ai përlotet, shpreh një dobësi të papritur, duke ndjekur një rrjedh e cila e kap dhe e lën në një gjendje vulnerabile, në këtë çast të ndjeshëm, Romeo, një miq i vërtet dhe i shpëtuar në momentet e vështira, afron pranë Meritonit. Duke kuptuar gjendjen e tij emocionale, Romeo shfaq një mirësjellje të vërtet, duke e inkurajuar dhe duke e mbështetur. Ky moment i ndihmës dhe ngushëllimit thellon lidhjen midis tyre dhe sjell një nuancë më të thellë në marrëdhëniet e tyre në shtëpinë e Big Brother. Kjo situatë ndarjes së emocioneve dhe solidaritetit përforcon elementet e njerëzorsisë dhe bashkëndjenjes midis banorëve të shtëpisë, duke e bërë shtëpinë e Big Brother një arenë ku lidhjet ndërpersonale formohen nëpërmjet sfidave dhe emocioneve të përbashkëta.